probleme, por jo me dhunë. Kështu mendoj unë. Po. Faleminderit shumë, ikim me tjetrën. Alo. Alo Ili? Po, përshëndetje dashur, nga telefonon. Po, Prej Zvicre, Sevdia. Za Sevdia më thuaj, lutem. Unë këtë situatë e kom pa dje krejt nëpër Facebook, nëpër të dhejtë që të në onë, unë e fajsoj krejt prindin. Prindin, na jena këtu në Zvicër jetojna, Agnesa e njeh Asmirën, çikën tonë, jena Zadet Mitrovica atje, po. për çkullatat. Po. Po, ama unë e këtë krejt prindit e vra. Këto në Zvicër edhe termin nëse kije, te mjeku duhet me marrë terminin me qu, te në shkolla, e me ta pa që ke pas terminin, atë na as t'vyn termin, as si intereson, shkojnë me kerre, shkojnë me telefona, shkojnë me thika, me krejt, e fajsojnë mësusin s'ka. Këto menjëherë përjashton prej shkolle nuk vjet as çfarë e kija që është. Po atje qysh janë raportet? Profesor, Ku, në Zvicër? Prind, po. Në Zvicër janë shumë, krejt fëmija i dallojnë, secili fëmijë e ka dallimin cili është për këtë shkollë, për ma të mirë, ma të tha se problem, ata problemet automat menjëherë i përjashtojnë edhe i çojnë me psikolog, me këta, i çojnë, i, i, i angazhojnë tjetër kund. Atë na, edhe në psikolog me çu marre. Po. Fëmija jem po. është i tremt ose diçka. Po. po. Që ajo është unë mu s'di, mu shumë më ka ardhë keq për atë, për atë, unë edhe motrën e kam vetë mësuse, është pension, mm. veç shumë, shumë më ka ardhë keq për atë mësus ose profesor çka është ai po. ato.